Okej. Atëherë banori kum do e kum bu ndarjen e punëve të shtëpisë, ëm, e pja nisit e banjo. E ma merr menja që kena mi ndru punët, do me thonë vendet edhe njëherë, po njëherë për njëherë janë qëtu. Ludo pak respekt se i ki do vjetë po të ka hije. Edhe, nejse, e, pja filloj të banjo, cila duhet mu pastru të paktën 3 herë në ditë, ato ja kum caktu Dolqes, e Albes edhe Limit, shpresoj që jeni një treshe shumë e fuqishme. Tani unë kam dy javë që o pastroj banjë edhe pjata. Vallaj s'po di do, që vendose ti ti këtë? mundesh, ti mundesh e, lavamanin me pastru, këta tualetin, a din ndrohi Okej. pak. Jo, tri vjeta s'po më duken hiç shumë për banjo, valla, se është hapësirë shumë e bene. madhe. Një që s'më la duke larë pjatat vetëm. Atëherë në make-up, në make-up e kum lon Aurorën. Do më thonë, make-upin është mjaftueshëm një person me fshi vet, që ki nevojë për ndihmë, na thirr neve çika të ndihmojmë. E, në lavanderi e kam londrimin bashkë me Hygerten. Çfarë strategjie? E dini mas mirë.